Kosova, informativno programi Peromani Čin. Sine sa soga zargin të menge vashu jetë për ju në programi për romani qip në radio Kosova 2. Pa kja rrësi në qëlani këtë rësavore këtë disar në vipja vjen ka materiali o këllë më të hamna vashu o romani pe. Gjitajnë sa për ju kënë vahit haj ju kënë ore, olë një sastet haj për shumë një për.